Kur falenderon, nuk ndryshon vetëm jeta jote, ndryshon mënyra si e sheh jetën. E sheh sprovën si urtësi, vonesën si mbrojtje dhe dhimbjen si kujtesë për t'u kthyer tek Ai. Falenderimi është drita që ndriçon rrugët më të errëta. Kur e ushqen shpirtin me mirënjohje, nuk ka vend për ankesa, sepse zemra që falenderon e di se çdo gjë që vjen nga Zoti është për të mirën e saj.